gjetëm. Mirë se na keni gjetë. Edhe se nuk keni ardhë. Nuk kemi qenë në shtëpi, por mi mbrëma, po. Jemi, jo. Realisht, do me thënë, unë jam një tjetër njeri aty mbrapa, dhe kur vi këtu në skenë, vetëm nga energjia juaj, më jep një super adrenalin dhe ju falenderoj shumë. Falenderoj gjithashtu dhe publiku që na ndjek nga shtëpia, nga lokalet, nga makinat. Nëse... Nga lokalet, po, sepse të gjithë besoj se kanë hapur Crown. Dhe në momentin që ne fillojnë... Po, një shoku i me hapi Crown, bilisht, ti qallike. Hapi Crown kështu apo kështu? Hapi kështu. Hapi kështu, thjesht gjeti Crown. Të gjithë e stopojnë atë çfarë janë duke bërë, besoj kur dalim ne në ekran, apo jo? Nuk e di Donald, po thjesht mua më japin energji të mirë dhe dua t'i falenderoj që gjithë. Faleminderit shumë. Okej. Faleminderit shumë që na ndihni, faleminderit. Faleminderit që na bëni dhe ne të ndihemi mirë. Okej, çfarë do flasim sot Romeo? Për çfarë do flasim në editorialin tonë? Po pse më ndërpret fjalën ashtu? Të lutem, do më falësh. Po më duket vetja keq. Po dukesh keq. Ti do që unë të ndihem keq? Jo, mjafton që ti të rregullosh flokët, besoj se ti ndihesh mirë, sepse Okej. Mos ja prisni reaktin Romeo, vazhdo. Okej, sot do flasim për një temë shumë interesante, do bëj dhe unë si këta moderatorët që marrin kështu pozash kur flasim. Sot do të flasim për një temë shumë interesante. Okej. Sot do të flasim për ndeshjet. Për ndeshjet, çfarë ndeshjesh? Për ndeshje, për futbollin. Për stadiumet në Shqipëri. Për stadiumet, a, sa lezet. Për stadiumet që janë aq të bukura. Për dhunën në stadium. A, sa bukur. Për dhunën, o. Ku ka qanë, do? Ka ndeshje sot? Ha? Mi, a, oke. Ka ndeshje. Ja me fatë që nuk më shtypën. Nisa asë po bje nga lartë. Duket sigur janë me Hollandën në ata tre të fundit. Jo, nuk e di. Janë me kë janë këta? Okej. Mos u hidhni sa të mbarojmë editorialin, po. Jo, kanë frikë se mos na gjuajnë orë. Kujdes kur gjuani, mos na gjuani ne, po e ke parasysh të tjerët. E keni vënë re. E keni vënë re si janë ndeshjet në Shqipëri. Ndeshjet? Ndeshjet, stadiumet, pse si janë? Tifozët, si janë? E mbam në Tepelen kur shkuam. Në Tepelen, po, shumë bukur bëjnë Tepelen. Sa bukur bëjnë Tepelen? Bëjnë bukur, sepse ha dhe pache shumë e mirë atë. Unë kisha një zotri afër, që e më blinë se, a i shkreti, jo më sështë për duartë rokitur kjo, kjo është të vësh duartë në kokë dhe të i bjes kokës këshu, të duartë rokasë me vetën tënde. A i më blinë se të gjithë gurët e tokës, edhe thoshte, oke, këtë me cepa, këtë e kam për numëri 7. Ditë! Se të shkurte një plakë aty gërmonte me ato sojnë të ti të zinjë dhe të pistë. E shkurte atë plakën këshu posh sediljes, posh karikes. E shkurte këshu edhe këte kam për 4 në toshtë dhe ja flakte 4 shkurte. A, po ka regull pra. Në stadiume qiptare ka regull. Por e jodi gurë të mbulon dhe gjithë ekipin, ore, i të plasin zëmra. Bet bukur, shumë e lezeshme. Do me të përpa se shkojnë stadium, thua që i marrin gurë me vete. Ore, i merte me vete, i gjende aty, ola, i vetëm qëllonte, ore. A, vetëm qëllonte, po i gjende ti ku, do me të, i merte përpa se të shkonde. Për shumë dhe kam i kursëri unë, Lonin. Lonin përpa se shkonë në stadium, merë gurë që i mbush gjepa gjithë gurë, dhe kur shkon atje tek hyrja stadiumi, tek dera, tek ajroja, i thot, e merat guri në matë që e merë me vete, ja stadiumi, të ngrë këshu, i thot, më kontrolo. Më kontrolo e mbanë të lartë aji. Edhe, e kontrolojnë atë gjepa dhe merë gurin prape që në kështu aji, dhe futet atje në stadiumi. Po Loni ka të drejtu se s'ka gjë në gjepa, më kontrolo, kontrolo nga gjepa dhe nuk ka gjë në gjepa. Po sepse Loni është peshe rënd, edhe më kontrolojnë mua në stadiumi, më kontrolojnë dhe mua në gjepa, su së marun gurin me vete dhe më thonë, po mirë më atë vjen zorë ty, atë vjen zorë që shkon këshu në stadiumi, po i thejmë, po sështë normale, unë vitë që shkojnë ndeshje, po s'pas ke dorë për futbol tim të. Duhet të kesh në dorë. Po duhet të kesh dorë pra për futbol. Duhet të kesh dorë për futbol. Qa këtë të kash? Pasaj. Mirë, ore, okej, hyjë në stadium. Se mos shikoni në stadiumin e Tiranës, ore, që e bëjnë të bukur e thonë, o, stadiumi, aty po bëjnë tani ndeshje, koncerte, shdoj, që se shumë i bukur dhe mirë bëjnë. Po që kosh stadiumet e reseve, i ke ato, si që e stola? Stola. Se se dini që në ato të makinës. Vazdojnë të që e stola. Stolat i keni dy këtu, tre mungojnë, një gjysëm këtu, këtë e dy të tjerë. Po pse po e bëjmë në gjithë të editorial për stadiume? Mendo se do ndryshoj të shka nga kjo gjë që po themi ne? Po se di, po dash zotë, jore, të ne themi tonë. Pse nuk ka stola në stadium? Po se kishte ditlinjen. Kush? Si kush, ore. Vajza e rojes, ola. I erdhë njerës në shpi. Se si,
Do i lë njerëzit në rrugaj, po do t'i uli diku. I shkulli, janë që i stola, edhe bëri ditë linjën e qupës. Asa lezeshëm, po mirë. Dhe ata që janë stola, janë gjithë të thyër, që kur ulesht ata stolat e stadiumit, pak të mua më ka ndodhë që duke si kur të pizkon krokodil, krokodil i vogël të të cepi këtu. Ju ka ndodhë, besoj. Që uleni dhe ju pizkojnë. Po, ta bën byqën me senja, edhe kur shkon shpi, thonë, kush ta ka që i byqën ty? Kush ta ka që i byqën? No, no, no. Inshallah, s'po nga bën me pipto. Okej. Dhe, po thoja, dhe në momentin e parë që njësë lojë, të pak e ne vina një qytet që futbolin e kanë për zemër dhe e kanë pas për zemër dhe janë shumë pasionant kur betë fjara për futbol. Sa fillon loja, fillojnë me ata gurët që i morën në përgjepa që ju thamë pak më parë dhe fillojnë, u të, sa i frynë bilbilit, arbiti. Dhe, i themë, këtyre ustalarve në mbrapa, ata 20 ustalarve me gurë me vete, i themë, ore i frynë bilbilit për... Lojën, ose filloj loja, e këtë nësë shfalë, asë shfalë. Jo, thajemi shpëtoj mirë, arbiti. Arbiti i kalon vdekja këshu, gjithmonë para syve. E shumë punë e bullë. Të jesh arbitër në Shqipëri, u mendoj se të jesh arbitër në Shqipëri e pare punës nuk duhet të kesh motër. S'duhet të kesh motër, bu. S'duhet. Êshtë kriterë kur ti shkon për të bërë arbitër. E ty ta u mendoj se duhet të kesh punuar tek Renea dhe duhet jesh tërhequn nga Renea, vlaj që t'kesh instikte, po që t'jesht shut, që të shmangesh. A, shumë e zëshëm. Të shmangesh nga sarjet, se t'vjen sharja, vlaj. T'vjen sharja, t'vjen, ne i themi tullqja në vlorë. T'vjen tullqja këshu, vap të kalon një sarje këtu, t'vjen një tull këti nga nga tjetër, t'vjen tull, edhe të ka dhe një tull në balë, vlaj, e mban mënd nga një javë, vlaj, dhe nuk ke eqë mënd një nga jo tull, vlaj, kupton? Ati i thoshin, gjithë kjo është historie vërtet, i thoshin snajper në stadium. Ishte një tifos që kështë emri snajper. Pse ishte snajper aji? Sa i kur që londe, aji i binde në kokë, la. Aji i binde në kokë, realisht. Kapë të kuri dhe i binde në kokë. E dhe tani, me bugra ishte që gjithë aftësin e ti prej snajperim, ky e kishë këtu e në biznes. E kishte 10.000 lek gjuajtjen. 10.000 lek një gjuajtje. Kë lojtar do të kapë, mu afro aftu. 10.000 lek? Po, një gjuajtje, e më tha, kë lojtar do të kapë, më tha ma. E pas që e kështu, po nuk i besova, se thash mos është nga ta të shikut. E më tha, mos ki frikë, po kë lojtar do të kapë. Vazhdo, vazhdo. I thash unë dua nëntën, i thash unë. Sa i thash nëntën unë, shtrinë kraun kali, për të e nënda, 39 kapë tetën, kapë lojtarin tonë. Kë është fati, pa. Ska fati. I thash, ola, po, qa po bënë, ola? Se në fundë të disë do i thuash, ola, po qa po bënë, ola, e pash një. Po 10.000 lek shtrejnë dhe ka ajo, burë? Mua më thash 7, po thash 10 që mos i prish pazari në tre gati. Me 5.000 lek një unë disa nga mamina, si që... Po? Mbarojnë punë ato. Po? Mbarojnë punë. Shumir, jo, po unë jam një këshilë tyre që janë snajper anë stadiume, i themë, shiko, provoni dorën me këto edhje shtize, mos e provoni me njerës. Se e ngri teta kotë, të kështë e kapë nëndën. Vërtet, jesh futbolist edhe arbitër në Shqipëri, duhet t'jesh hero, kam përshtypjen. Po, duhet t'jesh hero, se unë kam luajt për vete futbol. Ne kemi luajt futbol për vete, edhe prandaj e morëm dhe indicin që ta trajtonim këtë ta. Edhe Romeo ka luajtur edhe me unët më djetë, me flamurtarin që kemi ishën në atë ko, në ndodhë dhe përshëmë në ndeshje në Puk. Në Puk edhe ishte Ilmiu, ishte arbitër, edhe i thoshin tifozët, o Ilmi, na e bënaj penaltil. Inë mi u penaltie. I thoshtë e tifozi, po, e që historie vërtet, o, në ka ndodhë. Gjithë shura dhe do si duar dhe kohë. I thoshtë e... I thoshin ata tifozët, Ilmi u, që e kishin shok, o, Ilmi, po mbyllë e se vajt i vonë, do i kim luajnë kalqeto, apo e mbyllë të Ilmi u pjesët e 2 me 50 minuta. Ne kemi një federatë që funksionon në përgjësi dhe kemi regula strikte në fërshëfën tonë. Po, Gjuna dhe ata skete se nuk kam fonde, kam përshtypjen. Gjuna, jam bërë një dorë. Nuk është se nuk kam fonde, vla, po me... Po ashtu, do të kënë shok albitrin, ola. Do të kënë shok, kare, ola. Asi betë fjallë, futbolistët të janë super të ndërruar. Po t'i e mbanë mënd ku ishim ndeshi në firmë, dhe kështë historie vërtet që shiti ndeshi në ajë. Që shiti ndeshi. Po, po, e kështë shiti, po, është historie vërtet, e shiti ndeshi në ishiste mbrojci, Romeo ishte portier. Edhe Romeo që i thoshte mbrojci, o vla, po më thua edhe na i fjallë mua kur e lë sulmusin t'kaloj, se u bëra gjak, o vla. Në jem na i lek dhe mua, i thashe, o vla, se ti lë sulmusin, unë a golin, u bëra gjak. Po, oke. Kaloj më në... është momenti që ne t'kaloj në rubrikën tonë. Tek rubrika jonë, tek lajmet. Si shuan? Po.
Pa savure me luk. O zot, sa i ëmbël je. Jam i ëmbël? Okej. Kalojmë tek pa savure. Je i ëmbël, vazhdoj. Okej. Okej. Sot ka përqyrë një super puntat. Por, Romeo, le të vazhdojmë shpejt me këto lajme që ti eshim shafe. Në kohë që kemi përgatitur puntatën e kësa jave, lexuam dhe shkarazi disa lajme. Ku shkarazi? Për shembull, po shkarazi i shkau. Hoteli në Kalkidiki filmon klientët... Kalkidiki filmon klientët në momente intime, pronari. Pamjet më duen për përdorim personal. I përdorte pronari? Për përdorim personal. Po lezeqëm. E di që a mendoj unë... Si mund tjetë kjo përdorimi personali këtyre pamjeve? Se di si mund tjetë. Ndoshtë a i është zënë me gruan, nuk fletë me gruan dhe... Ore... Teshtin në njërë, teshtin. Teshtin vetë njeri unë në njërë obur. I përdorë për teshtim? Teshtirje artificiale, do të qoja. Bravo i qoftë, a i dhe deshtin, edhe ka arkiv, edhe hoteli funksionon. U këtë mande, telefoni mande? Jo, kishtë arkiv, ola. I shikonte laptop, apo kompjuter shumë mande? Jo, shikonte live, ndiste live. Po, ti i guaj momenti se kaptot më vla, është live, jo ta këtesh prap video, në është live. A i shikonte live, po mirë. Gjithë me skeqës dhe nuk i ruante. Okej, kalojmë tek lajmi tjetër. 23 vjeçari lësht azan të fejuarën, më pas nënën, tezën dhe motrën e saj. Është lajmi vërtet? Ngushëllime për fisin? Kjo është tamam. Dhe këtu besoj se merë kuptim shpreja të ashtu fsha fisin. Është lajmi vërtet? Guzim të madhë pas të plakë, oke? O nuk flasë dotë. Oke, asumë. Oke, Habit Sazan Guri, bën shqiptar aktorët me fan botrorë. Al Pacino është nga kruja Robert De Niro. Qa thot kjim mërë? Qa thot kjim mërë? Nga kruja Al Pacino? Po... Van Dami? Po Van Dami, nga është Van Dami? Nga Vlora. Por e pa tjetëro, ka bërë stërvitje me peshkareqe në Nelit. Ngrit e peshqit aty, pa tjetëro. Ore, si e kam bje emri Van Dami? Van Dami? Van Dam Dami. Se ka Van Damaj? Jo, Van ka emrin, Dam kam bje emrin. Damaj apo Dami? Në është nga Damaj të Vlorës. Nga Damaj të Vlorës. E që ardhur. Oke, mirë. Bravo, Sazan. Kurse, si pas Sazanit, Sylvester Stallone është nga Nikla. Nga Nikla? Ore, nga Nikla. A, po, gjo, nga kush nga Nikla është? Është nga Niklatarët. Nga Niklatarët, mirë. Oke, bravo, Sylvester Stallone. Jo, bravo, Sazanit që nga i solin dasëm të apo. Oke, mirë, oke, mirë. Kalojmë të klajmi tjetër. Një ushtari japonez qëndroi i fshehur për 29 vjet pas përfundimit të luftës së dytë botërore, sepse ai nuk e dinte që lufta kishte mbaruar. 29 vjet ka qëndruar i fshehur. Po dhe është shumë e çuditshme me këtë ushtari që 29 vjet qëndroi i fshehur, sepse pas 29 vjetësh ai zbret në qytet, e shikon që çdo gjë kishte ndryshuar, 29 vjet i fshehur u bur dhe se dinte që kishte po kishte lulzuar jeta, ishi futur trenat e qytet dhe del përpara trenit dhe shtyp treni ushtarin e shkret dhe gjëja interesante ishte që pasi e shtyp treni, ky varroset. Është shumë interesante. Do me të më mirë kështë dhe klukë. Ja gjetën atë trupin, ja gjetën dhe varroset dhe kod nuk e lezohem të lajmë, sepse unë do doja që t'jebja një mesaj për gjithë publikun, që mos ufshini, dilni, mos rini në nënhije dhe shfaqin i vetën tuaj, sepse jeta atil është. Shfaqin i vetën tuaj, po jo për para shinave të trenit. Jo për para trenit. Po për mesaje motivimi. Mesaje motivimi, po. Dhe mos rini me këtë regjizorin tonë, Redi Trenis, edhe kjo mund t'i shtypi. Ndodh që i shtyp. Kjo është, do me thonë. Okej, Dan Blizerian. Dan Blizerian bëj seks minimumi 14 herë në javë. Që sa i bje me një logaritje tjeshtë? Dan Blizeriani. Sa i bje dita? Dita i bje... Dyer në ditë. Dyer në ditë. Në i ditë që nuk shu,
Bën 4 herë ditën tjetër. Okej, okay, mirë. Po, po normalisht se plotson e ka kodën këtu, sënon aty te kalendari. Po unë nuk e kuptoj, Dan Biseriani duket shumë orë. 14 herë në javë të bësh seks. Po të pyes atë kush shonton atë Nelin. 3 muaj ka që është martuar, 3 muaj nuk ka, nuk ka dalë nga shtëpia ai shkëti. Po. Edhe bukën e pun vet nuk del ta blej. E kupton, kurse ky mburet me sa femra ka ky? 40 modele, 50 modele. Po. Neli me një zori ujin. Imagjino të kishte Neli 40. Nuk po bën ndonjë gjë të madhe vëlla. Work harder. Harder. Shumë shumë mirë. Neli është fenomen. Okej, okay, mi kalojmë tek lajmi. Neli nuk ka raste se të kishte raste Neli. Është shumë i fortë. Okej. Okej, ne kemi bërë këtë javë një gjë të pa bërë. Ne kemi përgatitur një kamer të fshehtë për punojësit e topit. Po, një nga një person nga stafi jon është maskuar si gjethe, si një gjethe shumë e madhe, dhe aty tek hyrja topi ka 3 njerëz. Ti shikojmë sa trima janë këta punojësit e topit. Hajde do. Ma je të fatrëm. Zoti ma sa trima. Trima. Ja, topi ka punojësit më trima që ekzistojnë këtu në Shqipëri. Shumë bukur. Kanë mendjen, ndoshta nuk kanë trimërim, kanë mendjen. Ai Ervin Kurti njëherë, o Ervin, po çka që thon, nuk ta ha lulja. E prandaj jam vesh dhe unë si gjethe sot. Po. Që tregoj që lulja është diçka e mirë. Është lule tjetër ajo që ta, Donald, është tjetër lule ajo. Ah, pse ti të kanë ngrënë ndonjëherë ajo lule? Është tjetër lule, është tjetër ato. Mirë, okay. Romeo, do prezantojmë të ftuarit pa humbur kohë? Kjo puntat nuk ka vetëm një të ftuar, as dy të ftuar, po ka tre të ftuar, apo mundi llogarisim 2-1? 2-1. Po? Ka për qenë një puntat shumë e bukur, sepse unë i kam shumë për zemër, që të tre. Të parët, se janë dy të parët, është... Sara dhe Pjemi! Sa të mishë janë.
Sa të mirë që janë. Sa të mënaqim ne me ata. Sa të mirë që janë. Sa të mënaqim ne me ata. Ne do për super emision. Oke, oke. Dhe dyta. Dhe dyta. Kujtës dhe apë një gojnë që gjithë. Nora i strefi! Sa e mirë që janë. Sa e do të mirë super punëtare. Kalu me jatë si të shkutër publicitare. Dhe këtemi vetëm për rëpakë. Kemi hapsir të shkurtër publicitare. Në krasim, krasim pas pak. Kemi super puntatë. Milarti Flash. Milarti Flash. Okej! Nice! Jemi gati ta bëjmë emision. Sa po qenë. Jemi gati ta bëjmë emision. Duke të vetja magjistar në jërë. Magjistar në duke të vetja. Që ke mbaruar për magjistratur. Për magjistratur, magjistarë. Pse? Sepse në këtë skenë, në këtë studio, tani do të betë magjia. Ata janë, o zotë, lutem, duaj një këngë princeshas. Princeshas? Në sfonë. E qeshë në bavashme? Po, bavashme se gjithë ka pojemi. Pas duaj një princesh katër erti. Princesh. Nuk ka problem, Ronald. Në s'ka, që janë njerës i natësirë, nëse ti punën të ne bërë shumë mirë. Pojlëm, po falinderit. Hajde. Duhet vendoset një në sfond një muzikë nga jo e Borbardës. Ata zojsh të ato drerët. Oke, ju i keni kërkuar shumë ata, kështu që për ju dhe për ne, për gjithë publikun. PM dhe Sara! Pavaso, prit e pjerni, sa të mirë. Kërë mirë? Mirë? Qizë ush. Kërë mirë? Hajë. Jo, o, qa përë? Aaaa! Aaaa! Do t'jemi sot me PM-in dhe Sarën. Ne në faqen tonë të Instagramin na e keni kërkuar shumë PM-in. Sarën jo, e kemi marrë... E morëm se do t'a marrën, si që. Gënjën. Nuk gënjën, bra. Më kanë kërkuar më shumë mua, PM-in e morëm pëllësuesë. E besoni ju këto? Që këti? Si e dhe kësutë? Ju e besoni, ju vrogu. E. Po si e dhe kësumë? Jeni vërë shumë bugur. Jeni vërë shumë shumë. Edhe të të tregua marë. Si ku që amërë, si flamuri. Si flamuri nigeris, po duke. Si flamuri nigeris. Po, ka që ishte e thjesht të shikonit. Ka që se në Instagram i shikonit. Të shikonit dhe këtu në ekran dhe ka që. Shumë kërkesa ka pas. Sa të vështirë e kemi pas që të bindim PM-i të na vinde në emision, sepse Sara tha, Sara lutët, zdo një aftë të vite kërë. Po, mua kur do më merë një. Oke. Si do që tjetë, PM të falenderojnë shumë që ka ardë, Sarë. Romeo, të lutëm. Se unë jam shumë grupë me ty. Jo. Unë them Sara dhe PM, jo PM dhe Sara. Bravo, kështë duaj, bajsa të para. Okej. Okej. Ke punë me nigeriani, këtë di. Ke punë me nigeriani. Okej, unë them që të akomodohemi të këpoltroni unë, ke për të thënë diska i dashur? Po, unë do të thëja, si po të duket kjo rritje në aftës? Qmimi në aftë. Se kam djel. Po, sepse për të kemi artë të plasë nësë. Kjo do jetë tema e ditës. Ne duhet të përqendrojemi tek tema e ditës. Brënda, po. Po, qmimi në aftë, sune menoj që ka shumë... A? Për mu s'ka shumë rritë, përshka këse nuk thëj shumë prej Kosovës dheri në Shqipëni, dhe me thunë. Dhe arshtë shumë benzin edhe në aftë, po që ta është e kumbu me plim. Po? Me plim dhe me thunë është... O, saleset shumë. Dhe me thove që përvrejhesh. Po, pato 5 euro sa ti paguan të ka i trari, të trari në kuks? I paguan? Në trau. Të trau? Ta shku mjuhin, po mjuhin, bro. Po? Po, po. Jo ta shku mjuhin, na i potën, na e dhe... Se them qëfar kosë të mund kjetë Sara, që ti t'vish nga Prishtina t'ata kosë. Po, si ku ti bëjmë ullur të mua bete, Romeo? Jo, unë
ti bëjnë në këmë, s'kja, se ullur ishim që ditën. Po prafor, po prafor. Unë them që të akomodohen. Shkuj. Kjo është poltroni. E kemi marrë e nga së për ju. Falimire, thank you. Pak nësi ka se ku ullur ishti, pijem ullu... Romeo, të lutëm. Oke, ullu zëmë. Po, oke. Sa të mishë janë, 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 sa të mishë janë. E kapa. Oke, filluan, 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 filluan. Maestro, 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 maestro. Sarë, pa vashë. Oke, Sarë. Ua! Po. Janë të dedikuar. Ej! Super, super puntat ka përshin kjo sotë. Ata fëmijët lartë që kemi të katë i dytë, janë të gjithë fansat e Sarës. Të katë i dytë lartë. Të që pojtoja para pak Sarës që fëmijët që janë lartë, që duar të rukasin për Sarën, janë vetëm për të. Që janë mikë të dhomë lartë, regjia, më dimoni që me pamin. Jo, përshëndetit të luta. Që janë mikë të dhomë lartë. Dilë përshëndetit pak. Dilë përshëndetit pak. Që janë mikë të dhomë lartë. A të s'ka si? Po s'ka më shpi se po talimi me t'ju bullu. A, s'ka të janë! Kërëse Sarës, Sarët për i thoshim, se kemi disa fëmi lartë që duar të rukasin vetëm për tyre, dhe thoshtë të uasta lesbese, tani që vajti edhe pa që s'kishtë asë njëri. Unë nuk qohë më nga këtu se nuk ju besoj. Oke, një pyetje, moj, aman ku vishështi, se oke, PM është i vërë shumë mirë, pëse e vërë shumë si? Unë... Ti edhe blogera. Unë gjohet i zjedh vetë, edhe mendoj se jam shumë edhe qanë, për nuk jam për stilin tëndë. Da, ma futi. Ka futi, Donald. Ta futi. Po, që bëhet si jeni? Mirë. Ti pijem si jesë me Sarën. Nuk është e mi shumë kurios të dim se që më Sarën. Ti pijem. Mirë? Ka bëjt sa ka. Jo, ma së nga të rejmë, së nga të Sarën. Bëjt sa ka. Ju e dini sa dua dhe sa më bështes pijemin. Bëjt sa ka. Êshtë i lojë që në gjatë gjithë kohës në kemi bërë me PM-i dhe Sarën, që Sarën e trajtonim shu si vajzën e vogël që nuk e kuptonde. Ajo vërtet është vajzë e vogël, vërtet ka probleme. Jo, gënjen. Që? Që i ka ishtë probleme? I ka ishtë probleme. Po? Jam rritë. Jo, jesi dritë, po shumë falinderi që pranuat ftesën që erdhët në emisionin tonë. Ne kemi një inbox full të këfaqja jo në Instagramit e emisionit. Dhe pëse nuk keftoni PM-i dhe Sarën, edhe ja, erdi dita, na flisin tani. Na flisin, po, një afton, bravo. Flisin. Të goni. Si, po, pikëshmore. Ha. Pikëshmore, falem dirit krejtë. Atyni që kanë dërgu mesaj për në aftu mua dhe Sarën. Po. Pikës dyti. Në rrallë të dytë duha ti përshëndes gjithë publika që jenë shumë prekullisën të. Jenë shumë kjitë. Edhe, falinderit edhe jure, që të një gjithë kumër aftu, notën e mirë. Jo. Dori bakë. E jeni shumë... Fillimisht duha të komplimentoj, jeni shumë të bugur. Për mu e kopo, apetim. Të japin një energjik su si kur bota që bukur... Edhe gjithmonë nga ka nënë, si Sara, si Pjemi, të dy të dy nga në dhenë, edhe unë e kanë bukur, besojnë në dasuri, e kutonë, shumë i nice. Ore, po, ju bashkë keni takuar, apo ja? Bashkë keni takuar pas daljes nga Bigu. Si e keni marrë dhenë ju tre bashkë? Ne tre? Ne të tre? Unë dhe Pjemi kemi marrë një spik të unë Tiranë, jetojmë bashkë. Jo. Mosë, mole. Në fakt, ka pasë shu si që thoni njërzit që është ftohur mardhënja me disë nesh dhe Donaldi. Prit, njësa. Nuk s'po fletë mirë? Unës? Nuk po fletë mirë, po më thotë regjia. Si pëlqenë asë juta, a ishi fara? Jo, ju lutër! Unë, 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 unë
Ata ishte... A, oke, okay. Mund të mbajmë dhe pak. Mund të mbajmë dhe pak. Oke, okay. Jo, ndjes, më thuaj. Oke, okay, këtë jetë intervista ime më vështirë, se se cunat gjithë kohës. Mirë Romeo me Donaldin, po është dhe pijimi që bashkohet me këta të dy. Jo. Ti e shumë mirë, jo. Më trego. Po, plasin për shvetin që bërë në mardhënja jo. Si që po thëja, vërtet, kam thënë që është ftohur mardhënja. Nuk është ftohur, mardhënja, pak të në më flasë personalisht, imja dhe Donaldit është njësoj si në Big Brother, absolutisht kemi shumë respekt për njëri tjetrën. You any besties, yeah? Besties, yeah. Yeah, you are besties, yeah. Por, okay. E vërtet, jo, është... Okay. Okay. Është vërtet që simi takuar shumë, për shkak se Donaldi ka angazhimet e ti, gjithashtu dhe unë, ne nuk mund takohemi do ditë për ditë, por e rëndësishme është që kemi një raport shumë të mirë, gjithashtu dhe unë. Gjithashtu dhe me pijemi, ne kemi një marrëdhënie, s'do thoja fantastike, por kemi një marrëdhënie shumë bukur, sa ishi flasim bashkë, sa takohemi, qeshim, bëjmë këto batutat idiote që... Ne nuk mund t'i bëjmë këtu përpara kamerave, por kemi një, po e vërtet, kemi marrë një shtëpi tek Komuna e Parisit me Pierre. Jo s'nas më va. Nuk ka, jo në planaj. Pritrisa, kjo është histori reale. Pemi e do me gjithë parking post. E do me gjithë parking post, Tirana është keq për parkime. Kjo është histori reale. Unë si jam njohur unë dhe Pemi. Kur ti ishe brenda, okay. Te larg qofti. Kur Donald ishte te qoflarku brënda, del pijemi edhe unë tako puthu në duku me pijemi, nuk nashe me njëri tjenë, filluam të pinim, edhe tani edhi që halli kishim në dy, si të nëzirim daksin. Si të nëzirim daksin? Prit, po, të nëzirim daksin edhe se edhe pijemi nuk rinë të do të vetëm, e kuptonë, jo kontrata pune, si ka qenë idea koncerte, edhe tani, rinim, me mendonim, edhe thoshim, hajtë se mendojmë njëse, shkonim tek, që e pijemi në tek hoteli bashkë me shokët e vetë, edhe sa futej të recepcioni, aty këtheshim prapa. Edhe thoshim, ure, si ta nxjerim daksin? edhe, më thot Tartaruka, shoku i pijemi, thot, ure, ke i palë tuta në spitha, ke i kostum tuta, po, kam, qaj shkrepim. Do hy u nga muri, thas, edhe do t'i them kodin që përdojim në kodin strike, ta që t'a kuptoj që jam u, thas, e do i them që të dali. O, kodin ma trape, e në ta. Në momentin sirit e Tartaruka, kur ne i tham, okej, ti do shko, okej, do t'jamin dhe tuta, shko, be. Qa bënd e Tartaruka? Pa në visë shkoj. Nuk shkoj, rritë edhe dera. Po se nuk shkoj në bërë. Apo mos të shkoj më mirë, eh? Apo mos të shkoj. Jo, unë e kam prijetuar shumë ashtu si dhe pijemi. Jo, ukun, për neme ukun, që më thonë, ukun shumë, në ashtu me thonë, është ta shumë presion. Kërë jëmë dollë që ato dete por, apo shkak se njerëz janë nisë mi kesh kuptu ma vetet. Por, po sa sa kishin dhe kontrata shumë plako, ishin dhe shumë lekë që mos tipi. Ato ma ndi dole në rend dytë, për shkak se rend por ishë, mënë isha vishë njerëzë mësë me furë që së më isha me dërujtë. Plus aso kësha shumë burimet informacionëve që gjithë shka nisha, edhe nuk më isha me konceptu dhe me perceptu krejtë për njerë që apëthojnë, se isha i humër, se a i ka ndodhë mas 2-3 dite që jem dalë, edhe më ndej holli e me i vetëm ishtë qysh me dollë dogë. Si të nëzirin? Po, abden, une, qëre, në rrathë porë... Të anë halë, ore! Të anë halë, jo, ti shëri aty. Në rrallë por, unë jëmë shumë, kështu dhe për lëvizi prej venit, jëmë shumë i lumëtër që dogës e vazhdej që ndrimin vrena, se së dhe preta është një dagës dvogën. Pa, okej. Edhe, është diqka shumë, që në thonë, me përshkru me një fjallë shumë shkërt, dhe me thonë, folë publikës, që vendohë që me nejë dogës i mrena, edhe folë, insistimit temë, që vazhdej e lojmë, pse jo, qëri këtimi dogës, dhe me thonë, e lindë një dashni që së Ajde të bërë e bebe. Edhe jëmë shumë i lutër. Edhe shpresoj të njëtë në politikë. Të përshëndesim. Oke, përshëndetje. A të vjen i natë? Që a i përbëtë ba ba dhe ti jo? Zotë ti, Romeo, më se bërë të fytyrën ashtu. E, ruaj unë nga kësë, se këtë po të nëjti afer me një të prekur, o? Mështë me një të prekur për të?
Unë e ku vendos... Po pësu largove, ke frik? Se po du më bu prind vetë. Ha? Do bes vetëm ti? Po po vetë. Pa bemi bashkë. Po tale. Mendoja. Do bes prind vetë. Mendoj që Sara nuk do, apo si? O, po përderiso i rrda ashtë të në qësht, këlltu këtë pibes. Po Sara, mu t'ja fresh të jemi? Po se jam e fustan edhe kë... Që qa fru më të okej. Ode, kjo le themi që është një, është një sinjal që punët kanë filluar. Punët kanë filluar, nuk e din, do shtë e futa dhe kotë, për që njëse. Sa kanë dishuar, sa kanë dishuar jeta juaj pas diku, mos të trëmë sa. Jo, Sara, ty do të pyesë. Sara, është shumë e sigur sa që ty do të pyesë. E, fokus. Zdoj që bet me konsensu në 2022. Sa kanë dishuar jeta juaj pas diku, Sara, me ty fillim. Po të qëftë se Romeo vetëm bënë shenja. Realisht ka... Tani nuk mund të them që kam ndryshuar 100%, absolutisht unë jam po Sara, si që kam qenë dhe më përpara, thjesht... Okej, tani ndje... Tani... Tani... Më një gjithë Shqipëria, e din gjithë Shqipëria për vajzën që unë jam dhe mardhënjën time që unë kam me PM-in. Me thënë të drejten, është pak e vështirë në momentin që ti e 24 orë në sy në publikut, sepse ajo privatësia nuk është më, dhe unë këte probleme kam pak duke qënë se ndo njëherë mund të shqetësohen prindit e mi për këto gjë, nga rrjetet sociale, por jeta absolutisht e ka ndryshuar, ka marrë për mirë, si me anën e projekteve, si me publikun që ka marrë një dashuri shumë të madhe dhe një support shumë të madhe. Sa vajzë e mirë është? Sa vajzë e mirë është? Pje, bëpër të në, sa kanë dyshuar jetë a pas bikot? Do uj? Do uj? Me thonë pak, po raj i bjenë kështë, po përdo më bu shumë i sinqirë. Ka post një ndryshim drastik një jetën time, si në onën profesionale, ashtë edhe në onën shpirtënurin këtë rast. Përshkak se ra një formatit t'il dhe një reality show. Une... Unë e gjeta, për momentin për fulli, gjeta fatin e jetës brenda dhe shpresoj që do bëmë... Për momentin? Për momentin dhe? Jo, kemi për gjithë... Por gjithë mune kemi për momentin! Jo, po bëja i vore, për të unë e realisht. Po zhue, tu të pojë gjithë jetën, një ashtu e për momentin që darisht e mirë në publiko, për çka? Qëto dhe ishtë ta me dhunë për kështila? Jo, pa, pa, qëta ku për njësë në zonë. Erë në fundi që bëra një gabim të tjilë, unë jam me një vesh kësot. Êshtë e vërtet. Nuk është e jetohet me një vesh, ka po jo. Pa ju, kështu, me për realisht, jem shumë i lundur për një mes që ka morë për mosa drastike në karierën të jam nëse muna me thunë, edhe të unë nësi person. Ka ndiku shumë për të mirë, pra po thëmë, falë Big Brother, për një mes sot jem farëndirë shumë njojnë njerës të pakten edhe kom një respekt në dërsilt me ta, kur ti takojnë rrugë edhe nga bjen me rastis me full. Në me thëmë, pra po thëmë, si në onën profesionale, ashtu edhe në onën shpirtënore, ka morë koje, ka evolu, do me thëmë të talisht për shkak. Oke, për ty kushe para, ana shpirtërore apo ana profesionale? Po, dhe njësë agjetë a onën shpirtërore, kja ona profesionale, po tash, jena si në mes. Po, balansa. Nuk kom qërë një përzik të dyja si tema, nëse mëna me thërë. Se onë shpirtënore kom shumë mirë. Unë djeve, qëfar mund të bëjqë të ashtyje? Qëfar mund të bëjqë të ashtyje? Po, gjerënal, kam orë mirë, edhe qadosh me... Mi ju falendu kështu rrali, është të rizemrës gjithë stafit të reality show Big Brother, të më thëmë. Se po të kime, jenë shumë mirë të. Shtu që një falendërim të veçanë. Bravo, tjenë. Okej, është tëra pa që ju dini në një intervjist, okej? Në vërtit. Pse keni zjedhë që të mbani kaqë të, le themi, kaqë private gjithë gjënë? Se Sara nuk qohet herët, të mos një që me thonë. Jo, ideja, jo, jo. Se firmi bënë shumë shaka. Ideja, duke qënë se ne kemi qënë për 2 muaj e ca në syu në publikut 24 orë, se qëfar bënim, hanim, pinim, se si visheshim, me nduam që kur të dilnim, të shionim pak më shumë njëri tjetërin dhe të mërënim pak më shumë privatësi. Okej, prit, okej, duat ndalim pak tu. Për 2 muaj e gjysë, publiku ju pa, të hanit, të pinit, si visheshit, okej? Si bënim qiqin. Oh, no. Gjdo gjë.
Çfarë, çfarë, në gjithë të muaj, çfarë si ju atë ju më shumë se këto të katërta? Të më thëtë, çfarë duhet si josë më shumë njëtë? A ka diçka më të më përqyua? A, jo të fjesht me thuaj, zë përshëta. Në bëndoj që ko. A ka më shumë se këto të katërta, fjesht me thuaj? Po. A ka? Po. Çfarë, kush ajo që ju si juat? Nuk më të atëm të një. Okej. Kjo është intervjist që ne po kuptojme me një tje, dhe mua më përqen. Po, më thuaj? Dhe kjo ishte arsyeja, ne nuk para postojmë shumë shpesh në rrjetet sociale. Një sepi imi e ka shumë problem që unë ta trime me telefon gjithkohës dhe ta filmojnë gjithkohës. Delë këshu si serios dhe njërzit me ndojnë që është me nerva, por realisht nuk... Se kanë parë njërzit që kjo është... Jo, jo. Së skalinje me seriositetin. Tani... Në serios që së shkjo. Jo, tani, i ka të dyja, është... Kjo pjesa, po mu që onë pëngën një fakt është, dhe me thunë, kërtina të bu video, e di që fokus është të video. A përdojnë, kur ti na të bu reels, në këtë thojnë, në me thonë, jena të bu reels edhe di për që jena të bu. A ma tash unë i kom senet e mija, unë i kom, dhe me thonë, me dhime të mija, edhe kjo, dhe me thonë, e kena kledin për ndryshe, kledin e shoku jonë. E kledi, pa, po sa të përmëndja kledin. E përshëndesim shumë, edhe kledi, edhe Sara, dhe me thonë, sorti jena bashkë. Dhe telefona, dhe filmojnë shumë. Unë dhe me thonë, kanë erë, shpesh dyshej, më sa përdojnë, kledi për në tinza në televizion. A bishtë një se ka të rurë që shtë të përëm. A, me telefon të darë, po s'ka më nëzirin buk në gojës, asë jam blokerë. Po, qata... Dhe jam blokerë, mo. Qata e mu për shpërdojnë. Po jam blokerë, mo. Dhe... Po shikoj që ti që ke. Dhe ashtë me tepër, ashtë me tepër tani që... Tani që s'farë. Sara, vetëm Instagrami ka se je pa punë, ome. Kusha, se kështë dalë dhe një portal të pa punë. Që ta sjarët dhe këtë që, puna i me bazë dhe puna i me parë si unë njihem si Sarë, është puna nga rrjetet sociale. Dhe një nga arsyet që unë hyra në Big Brother, ishte që unë të bëja të ditur të shqiptarët dhe ta vlerësonin më shumë punën, një sekund, që në blogere dhe influencer. Kjo është puna i me parë. Dhe fatmirësisht, puna i me parë si influencer shkon, faleminderit Zotit, shkon shumë mirë. Po pra... Unë nuk jam e pa punë. Unë atë të thashë, se ku ndërstove ti. Unë nuk jam e pa punë. Instagramin e ke okej, thashë. Po, shumë okej. Se e pa punë. Një sekundë. Jo, pa punë, sepse shqiptarët ka një gjithë, të jesh me punë, duhet punosh pa tjetër në zyrë, ose duhet bësh diçka fikse. Jo, stop, nuk jam dakord me ty, Donald, shko që fa po bën kjo në emisionën tonë, ti po bën propagandë. Jo, shqiptarë punoni, puna shumë e mirë. Jo, jo. Influencer. Të lutem, ti po thua njerëzve fokusoni Instagram dhe lini punën. Kjo është propaganda e misionit tonë. Jo, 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 se ka të drejtë, jam u beso. Jo, ne më shikoni sy. Më shikoni sy. Unë nuk e shoh më po rre, nuk e di çfarë të ndodh. Ej, ma thuaj, a jam idiot? Po, po. Kjo është vërteta. Po. Ma tha. Okej. Mirë, shqyr zoti, po pra. Tani, ti vetë. Ti ke ndërmend që të marrësh pjesë në një emision, punosh televizion, apo thjesht do jesh kështu? Si ishte ajo? Ishte punoj se telefon. Punoj se telefon. Unë dhe ndohë të bësh. Ti ke ndërmend të besh njeri, apo jo? Jo, unë jam shumë e lumtur me punën që unë bëj, dhe me thënë, unë kam 7 vite që merë me pjesën e Instagramit, dhe që nëjtë influencer, që jam shumë okej. Për këdo që ka paragjykime për këtë punë, është puna e ti. A, kjo ishte i kuj për mua! Jo, kjo ishte i kuj për mua. Bravo, qof. Oke, kalujmë në një moment tjetër. Ju e keni, unë kam qenë pjesa... Kër njësi mardhenja juaj, unë kam qenë aty, edhe i kam parë gjitha etapa dhe apat tuaj, nga afer, nga shumë afer. Mardhenja juaj në Big ka njësë qik me probleme, të pak të nënë dhe pijemi kërë bërë një matoeci dhe pishina, që më poshtë të pojo më vlasë së mundë. Jo, vla, kërë zbën, e këto, të kishtë e pijemi të gjërat, pasër shkoj e thoa, sarë, bëjë qëfar dojë zemra e këshu. Nëjse, fillon qik problematike, të flasim konkretisht, mardhënja juaj në fillim, sara që nuk donde që ta bënde këtë mardhënje hapur në ekran, që të dilte e kështu si vajza që u dashuruan në një reality show, por fatmirësisht ju jeni bashkë, jeni bashkë. Si është mardhënja juaj tani? Tani mardhënja jonë është anglisht. Anglisht? Po. Jena shumë mirë. Oke, jeni mirë? Jena shumë mirë, kuptohet.
Çdo shef po atu. A e xhelozon Daxin që pret fëmijë ose jeni shumë e vrapshë të bëni fëmijë se merrni shembull Daxin? Jo. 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 Mos ju eliminoj nëse nuk bëni fëmijë. Po duhem eliminu. A? Dua të eliminoj. Dua të. Po ndoshi kom biletën ty sa, po derdhë. Okej. Tina pra. Okej, po marrdhënia me Dax Danger, si është? Çifti juaj me çiftin Angel Dax. Unë nuk e di pse njerëz pse mendojnë që është kesh ose pse. Por janë pyetjet e publikut, po ata po bëjnë se e di. Sa na kanë ardhur këto pyetje? Jo, thonë pse njerëz, do të thonë specifikoj fjalën njerëz, apo tin. Po. Është i marrëdhënie shumë e mirë. Okay. Unë me Dax, do të thonë përveç që jena shok shumë të mirë, na përndryshe kena edhe profesionin që jena. Absolutisht jeni koleg bash. Edhe në Dax, do të thonë kështu me plot sinqeritet do të thonë Dax në du si vlloja. Okej, gjallë. Është diçka Në shumë rore. Në super djallë, vërtat. Po, tash se cili, në fund ditës, se cili ka, po fulin orën shpirt në orë këtë rast, se cili ka planet e veta, nuk do me thunë që po e zojna nëse unë e blini kërë, dhëmë e blini edhe dogzi. Ose nëse dogzi e blini banesh me blini edhe unë. Ej, të lutën se po më vret mua emocionalist, jo më Sarën. Ej, nëse stop it. Se dogzi po të blini, dhëmë e blini edhe unë, apë dhe në është diçka. Oke, okay, dakor, tjeli poshtë të gjithë to zërat që... Qarkullojnë. Qarkullojnë, mardhënja e qifteve me njëra tjetër, po ti? Shkon mirë me... Shumë mirë, shkon. Pa me rakë, shumë mirë. Si, jo, si se ka me rakë, po e ka fjallën... Jo, shumë mirë, është një të gjithë që tha pijemi. Oke, okay, kur ka që nere fundi që ke marrë Angel në telefon dhe i ke thënë për kafe? O, ti, me këto pyftje. Asnjëherë. Po vras. Jo, shiko. Unë flas, mirë, falë. Se dhe ne, jo, më falë. Ne thamë që ne kemi një raport shumë të mirë. Kërë është era fundit që ti më ke marrë në telefon për me pi një kafe? A të thashë që do dalë të kërë në filim. Se sa të duat për të të nësë? Jo, a temë, ja temë. Suaj atë për të të nësë? Ja temë. E ndimon dhe këtë. Ja temë, o, ja temë. Kur isha me ditën, mora telefon? Jo. Si? Jo, s'më ke Sis po gënjen jo? Po gënjen, po. Okej, mirë të kam shkruajt pak, në lajë. A e të mire që televizioni gënjen njëzit Donaldi, nuk është aji njeri unë mirë që ju shikoni. E lënë si mu abet këtë drejt. Jo, që po du me fullet dhe qka për fut, sinqerisht të thëmë. Pa tjetër si gjerisht të thëmë. Parashisht edhe situatav që po fullet, qa për di, si jone, si PM edhe si sordu me thëmë, na dy jena shumë i përkrom Dogzin edhe Engine. Okej, kjo duhet pa tjetër. E sidomos, në hopin që kanë morë, nështë në hopin ma e nësishëm që mëna me shujtë për një qift, me kryu një familje dhe me të familje. Kështu që unë e kuptoj, bugur, unë e kuptoj që nështë prapë të më stabjen, më po shpesh. Po fulli me Engjin, për shkak se dogs në shështë dhe ditë. Po edhe anasjetas, dogs nuk është bjerë shpesh me solën, për nëse ka diçka konkrete, dhe më thonë një natë kodrë të kështu. Yeah. Në qovë se vjen Rusia në apushton, do marrë i pushko të vlatë ka? Normal! Normal! Dhe kjo është arsia, ne nuk ju a thamë, kjo është arsia që ne kemë vendosë të abim surprizë sot, Angel dhe Dax. Pas kanë ardhë, nuk kanë ardhë. Nuk kanë ardhë, nuk kanë ardhë. Vërtet, është një lojë që Romeo po bënë. Jo, vazhdojnë. Romeo nuk e ngrënë lojë. Nuk e ngrënë. Apo më thua që është një kohë që Romeo do t'a marri. Por, ata vërtet nuk e ardhën, ama kemi marri një video mesaj. Djekim video mesaj. Regia, në ndimoni. Jo, okej, s'pas ka s'video mesaj. Jo, s'pas ka s'video mesaj. Okej, mirë. Ndoshta ju vjen një video mesaj, po mendoj se ne duhet kalojmë direkt tek loja që ne kemi përgatitur për Pjemi dhe për Sara. Ne kemi përgatitur një lojë. Po, ne kemi përgatitur një lojë me tabela për ju. Dhe besoj se ju duhet përgjigjeni shumë sakt dhe të jeni korrekt në përgjigje që jepni. Ej, dale, pri se kam i tabel mbrapa. Po. Nga tabela, që ju duhet imbani, nga se Romeo nuk qohet, Kariga, Pjem, është ajo që thash, dhe gjithë kjo lojt duhet të zhvillohet në këtë lojt mënyre. Unë dhe Pjemi kemi vendos një regull për të lojt, që gjatë saj lojt, ti, Sara, duhet imbash
dorën pijemi të xhepi. Do të trim këmbë? Jo, jo, do të bash dorën pijemi të xhepi. Do të bash pijemi. Jo, kaç, po. Në shenjë respekti. Në shenjë respekti. Okej. Vetëm respekt. Just in case. Just in case. Like si intervistë me dorën e xhepit do ishte fantastike. Okej, vazhdojmë. Okej. Kush çmendet më shumë pas teatrit? Më shumë fal. Para se më fillu. Dhe me thonë nëse poezojnë a Sora Qmendu, poezojnë nësë është e vërtit, nëse Qmendët ma shmije, në zhë të shqitë, okej. Këqa foto ke tjetër aty? Sarën, pjemi dhe? Dhe njërën. Dhe foto. Dhe Tjara Peranjë. Okej, vazhdo. Mas kam shqit. Okej, kush shmëndet më shumë pas tjetërit? Okej, dakord. Anë, prazit, prazit. Kush e ka familje më të shmendur? Ju për keq, po. Hajt, bërë që për në tjallë. Më okej, pyetja është kush e ka familje më të shmendur. Ju për keq. Sara, ishte pyeti me spec kjo. Okej, dakord, mirë. Kush puth më mirë? Pa mos e shukoj të mërë. Kush ka thënë të duaj pari? Kush ka thënë të duaj? Kje? Kujtë në ty? Pa mos e në zirë. Dik, dik. Tashtë. Êshtë e vërtet apo jo? Ashtë pyte sinqerë, apo? Po, ma... Ma thuj me kështu me... Konkrete, kur? Konkrete, kur? Në WhatsApp më ka thënë që dua. Vetë më fetë, dua... O, dhe që ka qënë ditë, na? Duket ka qënë syfyrë. Syfyrë, syfyrë? Duket. E gjuma? Jo, e dile. Ditë pëshimit. Dakor. Kur dëshiron të ketë fëmijë sa më shpejtë? Ajde, papi! Ela e file! Nice! Nice, më piqem. Kush gërhet më shumë natër? Që të e kata për tjetër? Edhe e kam hejtë vetë moj motër, se gërhin të kuftin të me mua, gërhin të shumë. Nuk dërohet. Kush është më shumë gjelozë? Ata të gjelozë? Jo, të dy. Të dy, me të ndrejtë. Pa, ma që për vynë të dy. Po mirë, oke, për ty është pje, mirë, për ty është Sara. Jo, ma të vërtetën, kush është më shumë gjelozë? Po sështë ti, nuk është, që me thonë, gjelozi, gjelozi, kështo gjelozi nuk kena, abdin se është diçka që i besojnë a shumë në tjetër. Oke, po, më thonë një rast absurd. Po, një rast, për shembul... Absurd. Po, se ti e gjendë diçka absurde, ta jo kokajote. Frit. Frit. Frit më lërët me ndërët djali, që këti? Sa e mi që se, s'ka. Frit. Për nuk ka. Nuk pati. S'ka. Pse rëndë? O, ratë më të r Në tonë anë zëtë që kora ose vishë pëndu me fullë. Nuk ka raste! Po në anëthuaj pra, në anëthuaj. Nuk ka raste. Ori një rasto. Në anëthuaj një rast. Qëre? Kora ose, ama arsyja pëse e kuptoj është se profesioni që e bëjën është në klab. Në thonë jetë anë odës edhe ka shumë... Po përderiso, ta është përbuna shumë sinqerë, prapë. Përderiso kur njetë nuk më ka thonë diqka, në aspektin e profesionit, për që ta... Një putje me zhurë. Një putje me zhurë. Oke. Kush? Kush? Është Arditi. Ka kush është? Arditi. Arditi. Arditi që unë ja? Jo, dhe përse ka. Kush e bën ligjin në shpinë tuaj? Kush e bën ligjin në shpinë tuaj? Unë. Aje gënjeva, dhe njeva. Dhe zemre, po mëshirime, lesë në dorë. Jo, jo, se ka një argument për këta. O, e kjena me mardheshë. Jo, jo, nuk është se, nuk kemi atë mardhënje që duhet bëti kusë ligjin, absolutisht. Asë nuk duha që të kemi një mashkull për gjëve të stime, por mirë kuptohemi për gjëra dhe kemi respekt për njëri tjetërën. Në një mardhënje të shëndecme, nuk duhet që këtë një mashkull ose një femër që të bëj ligjen, duhet këtë mirë kuptim dhe respekt dhe shumë dashuri. Ja, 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 jam dakord. Mesazh metri katror i banesave në Prishtinë. Falë. Jo, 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 unë doa të pjesa realisht. Ju tek sa po... Tu e qumë të përzdi qa po vëjtë e qumë të qumë. Ju tek sa po... Më pjetja është kushe bëj ligjen i shpitua, ju a bashketoni? Po. Po? Shketojnë një farëforme, Sora kërë vjenë Kosovë, rëvëntojnë në Banisë, së një të e vetë. Oke. Edhe anasjetas, kërën e vinë Tiranë, rritë e Sora. Bravo, oke.
Cili nga ju, le themi, do t'jetonte, ose në Prishtinë, ose në Tiranë? Cili nga? A do t'jetojnë në Tiranë për Sarën, dhe Sara, do t'jetojnë në Prishtinë për PM-in? Kjo është pak pytje vështirë, të themë drejtën, sepse unë kam kryuar gjithë... Sa gjina PM-in, së gjina PM-in. Jo. Të ti e ke një argument. Mure të famela. Sa të misë janë. Sa të misë janë. Atëra. Puna ashtu, unë për shembull të gjithë bashkëpunimet që unë kam, gjithë kontaktet që unë kam, i kam më shumë me Tiranën. Dhe nuk Prishtina 3 orë larg është, unë tani e kam bërë kështu si Durrës Tiranë dhe nuk e kam problem. Ideja është që për momentin unë kam pak vështirë të largohem duke qenë se në këtë sferë kuptoj për shkak se nuk ka vëllo, edhe do të më përkujdes pak më shumë për familjen. Po pse s'vjen ti në Tiranë? Po një është muna morse, edhe një këmëtash projektet e mija, nëjna obligimet e mija, po falenderit për i Zotit, ka dojnë makina, u një pëshimi në otës, makinë. Pse nuk me një shpinë kukës? Jo, në fakt, e kemi menduar. Jemi afer. E kemi menduar? Okej, kjo bëj një pyetje tjetër. Edhe gjithë me rrugën, gjithë me autostradën, atë direkt. Vitin e ri, ku do t'a kaloni? Nga spija e PM-it apo e Sarës? Nëse PM, unë në fakt, të ndretën, do të të një live, unë në fakt të kisha mënduar që të... E shpikate. Që të kisha, që të ftoja të shpia ime. O, e shpia tani! Kale zesë. Nuk e kam për në skrinëve. Nuk e kam për në skrinëve. Po nuk e kam për në skrinëve. Po jo. Ku të kanë në një feste pramurë dhe feste pramurë? Po nuk e di ma do vja po jo, se si mund tjetë në koncert. Po, kjo është që po të cora, zakonisht unë e që një 10 vjetë në shta. Mësë nëzhejnë anë qaj, kështu po që një tetë sigurët nuk e presë, shumë të e thonë si refugjat, nuk e presë fesën e fund vitin, shpe për shkak se gjithë të mi angazhu me koncert. Gjithë, që 8 vjetë, do me thonë gjithë, në otën e vitit 3 nuk kemë në shpe. Po, masësora ma bëm ftesën, do me thonë, a pesë me shku, se kom e shku, kom punë, kështu. Ajo të ftoj dhe bërës të shpia sajo, qa po? Jo, këtë vitit do bësh diçka. Datën e vitit 3 do e lesh diku në Tiranë ose në Durrës, Tiranë më mirë, edhe me këtë rast hajmë drejt darkën në Durrës, dhe pas ta ikëm ti në Tiranë dhe lunë muzikë. U fa u bërë! Sa e mirë, sa pozitive. Mirë, ashtu dhe apim. Sara nuk e në gjikën që e përshamu, unë e këm bashkëpunturë edhe dogsin tash. Po, fillojnë tani. Vishë nëse vjenë edhe dogsin për në ti. Dhe meni dhe dogsin në shpia? Bravo, Sara. Bravo, Sara. Shumë dirë. Bravo, shumë mirë. Okej, sa po tanë... Mos e ke ishtë dorë nga gjepi. Jo, asti moment. E ke ishtë dorë nga gjepi? Jo, asti moment. Konfirmo, PM, konfirmo? Ja, ja, mirë. Okej, okej. Kalojmë në një hapësirë shumë të shkurtër publicitare dhe kthehemi me PM-in dhe Saran për të bërë diçka shumë interesante që se keni parë kur, po ku... Never. Me shumë dashuri nga më lërë të flasë, flasim vetëm pas pak. Milor T Flash. Milor T Flash. Okej. Okej. Do jemi i dashë publik, do jemi në një tutorial të Sarës. Një tutorial me kapi që Sara do të bëj pa ndimën e PM-it. Sara, ma aprovo me duar? Ma aprovo, Sara, me duar. Jam këtu, hello! Si e, a je lotë? Jam shumë mirë dhe sot, si gjithdo ditë që ju të regoj në Instagramin tim, po sot jam pak më ndryshe, dhe du të regoj pak nga make-upet e mija që do përdorë sot për një look që do kryoj për të shkuar në emisionin Më Lërë Të Flasë. Okej, falemderi Sara, që regulloje Sara, këti qka të hunda, të lutem pastroje. Këti qka të hunda, pastroje pak hundën? Pastroje të lutem pak hundën. Pastroje pak hundën, Sara, pastroje hundën se këti qka. Hundën, pa pa. Jo, nga nga tjetër, nga nga tjetër. Nga nga tjetër. Nga nga tjetër. Okej. Bravo. Sërmi. Gjende të këdhëmët, pastroje dhe pak dhëmët, lutem. Dhëmët, i ke qik. Pis dhëmët, pastroje. Nga tjetër. Okej, super. Okej, Sara. E gjithë koha televizive është për ty. Të lutem, nisë me tutorialin tënë të make-upit. Pa tjetër. Atere, hello mish, për sëri nga unë Sara. Fillim make-upin tim, marim si fillim fondatinën, majtas. Majtas. Ajo. Majtas, Sara. Ajo. Edhe e marim me fondatinën, marim dhe një furç. Dhe një furç, po? Dhe... aplikojmë pak fondatin të këfurqa. Okej. Shtypa më budalë.
Shtype, shtype, Sara, shtype. Shtype, Sara, shtype. Shtype shumë, shumë. Ka një buton aty lartë. Shtype shumë. Ka një buton lartë tek, po, tek fondatina që shtype. A, sa lezishme që ka një fondatina. Oke, bravo, e regulove, tani e regulove, Sara. Jo, jo, marrën fondatinën tjetër nga ana e djathtë, duke qenë se kjo nuk na hyri shumë në punë. Oke, e lëmë. Nga ana e djathtë, oke. Ja, aty Sara këtu, po, ajo është fondatina. Oke. E hapim. Okay. Edhe e sprucojmë pak... Po, derdhe të gjithën, derdhe Sara të gjithën. Tek kuqa, po, pak fare. Jipi. Edhe pak Sara, edhe mbushe, pak... Mbushe, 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 edhe pak, edhe pak. Tani këtë e aplikojmë në fytyrë, okay. Tek faqet, pak më poshtë, pak më poshtë, po, okay. Pak më përpara, tek pjesa e aty, okay. Po, aplikojmë në të gjithë lëkurën. Okay. Në të gjithë... Me këtë punë, me në gjithë... Jo, jo beshët, beshët në punë. Oke, vazhdo. Në të gjithë lëkurën, dhe pas kësaj, apri po, mbaruam, pas të aplikimi, ne marim një furcë nga ana e djathtë, dhe bëjmë pak, si fillim, balluket e kësyt i vëmë pas veshit, balluket i vëmë pas veshit, po, edhe... Asa le të rëqim, oke. Edhe me furcën, e do lyem syt tani me këtë paletën e madhe me ngjyra. Me këtë paletën e madhe, jo, me pa... Bylle gojën Sara se po fletë shumë, bylle gojën Sara se po fletë shumë. Okej. Bylle gojën, bylle gojën. Po jo... Okej. Bravo. Bravo Sara. Bravo Sara, dhe syri tjetër. Shumë shumë rëzeshëm. Atërë të... Okej, shumë mirë, të e mirë. Të e mirë, shumë mirë. Bravo. Okej, bravo Sara, super tutorial. Super tutorial, okej. Okej, kjo ishte. Okej. Tani, pas taj duhet lym dhe pak buzët. Sara, pak më në të majtë, pak më në të majtë. Jo, është këtu, busku që është tu për para me e në anën e majtë. Okej, Sara, brënda te pak më në të majtë. A, të mu aty është në më të majtë, jo. O, zotë, pritë, vetëm njësë... Ja, këtë. Bravo, e mori buskusin e gjeti. Ajo është rimejli, ne t'i luem pak qërpikët. Oke, t'i luem qërpikët pa tjetër, bravo. Po, po, e shkundim njëherë, se në base mund t'ket mbaruar. Edhe t'a një luem qërpikët. Oke, Sare, vërtet, shiu dhe pak, Sare, vërtet. Mos i nëzori sytë. Oke. Me kujtes qërpikët, edhe siun tjetër. Të pumbun këtë gjeti kosë. E, shumë e bukur, bravo! Bukur, a? Ti po influencon që femrat vetë, që në vajzat vetë ka ishtë bukur? Jo, është fondatim, bësku që të përpara. Oke, vazhdojmë. E të se pak, ajo. Aha. Tani të luim pak buzët me rozë, au, në ra një produkt. Oke, së problem. A mund të tërgosh mi qëfarë është aji për buzët? Ky është një produkt rozë, që ne të të lim buzët tani për të duku prak më cute. Okej, më përqenë interesantë. Jo, jo, buzët nuk lyhe, jo, jo. Mate, tek buzët. Okej. Më kryet pak punda. A, okej, sa ne zezëm. Okej. Okej. Tani. Lienë dhe dhe. Ja, a shavash. Aha. Edhe hisën lartë. E, përsa besh gati ti? Hisën lartë. Përsa besh gati ti këshu me këtë tutorial? Se këtë tutorial bëjnë të blogerët? Po, me këtë pa gërë. E ta një mjaftëm. Influencojnë. Ja të kemi dhe jemi gati, miqë. Oke, po pak pudër, ke aty? Pak pudër? Ke pak pudër? A ke pudër? Për tutorialin tënë, se ne si nëna të reja, duan të rëshikojmë atë. Ta një këmë e ka bët shumë shpejt. Po pudër, a ke pudër aty? Urdo? Pudër, urdëroni, pudër. Pudër kam këtu? Po mund të Bravo, falim derit, Sara. Ma të rego. Bravo, komplet, bravo. Sume lezeshme. Oke, a je gati, Sara, tani për të dal? Urdo? A je gati për të dal? Tani jam gati për të dal, do vesh dhe këpucët edhe ikim. A e kërse ndot, bravo, Sara, kjo është Sara jonë. Ju put fort. Oke, oke, puti të gjithë besejnë e zemrës. Besejnë e zemrës. Besejnë e zemrës, brisejnë e zemrës për gjithë, besejnë e zemrës, zemrës, zemrës. E, unë ka frikë si njëri, që në atë pozicion më ndosht të angelejnë dhe me barë. Okej, ne falenderojmë të dy Sarat. Të dy Sarat që... Sarën e vërtet.
Dale pak, Sara. Këtë bërojnë pjesë. Ej, nemi me qimeci, sa lezecë. I përmishi. Ja, ja, mos, mos. O, në shketa miku me kremi. Të bëjt pastrim, o? Pastrojemi me kremi. Kësh kremi që pastrojemi. Okej. Mirë, sa të pastrojmë Sarën, sa të pastrojmë Sarën, ne i falenderojmë të dy që ishin pjesë emisionit ton Më lërë të flasë, dhe e falenderojmë për të tutorial. Falenderit që ishit pjesë jona, na dhuruat shumë të qeshura emocion të gjitha gjatë bashkë, presoj që i dashur PM se të gjithë të gjithë e bën për ty, jo për këtë, se shko si ishë bërë kjo tur pizoti. Po, shko, ku si bërë me të rrë, është era partë. Mësoj që bëjmë në këtë lojë mënyre, po që ati bëjmë quna dhe ja falim, dhe ishte knajsi dhe për mua të isha pjesë e Më lërë të flasë, quna shumë suksese, të gjithë dhe... Ej, falenderojmë, pjesë e emisionit! Natën! Sigla dhe do vazhdojmë pak më vonë me... Nora i strefi. Pa-pam! Sigla! A po, a? E këtu më spëshim e diska. Po, bra. E une? Dijon, e dim se po ham. E dim se po ham. Sëpse e di që do bëjmë gati për një super intervist. E duhet kem fuqi. Duhet kem fuqi. Okej! A e një gati me një super intervist. Me Nora i Strefi. Kja e gati, a do të hasht e ti, a po? Po, do në kësha ongër, po ta shdeje. Oke, po se ku ta t'i bëjmë dhe në ata dy qunat. Oke, filloti. Të lutëm regjia dhe njerë këngën. Gati, filloa. Jepi. E nuk e ti si në këtë puntat, unë jam... Jam shumë tjetër, jam i tjetër njeri. Jo, po talem. Oke, pra fol me Norën, sepse... Ulemi, vazhdojti Romeo. Unë do flasë budalishe, që ta dish. Oke. A mund të flasë budalishe, të ulem unë me Norën, vazhdojti. Oke, me Norën e strefi. Dhe jemi në studio me Nora i strefi. Një super performancë nga Nora. Avasim. Edhe nuk kam faqë që Duart Rokasi, sepse ti sa ko ke pa dal një intervjist moj Nora? Shumë. Intervjistat e mija e në shumë trolla, pritoj shumë. Nuk i kam me shumë qef. Ma përpara shkojnë koncert, knoj, gjiroj, fotografona, krejt ma përpara se intervjistat. E di. Dhe sa, ju nuk e keni ide, sa e vështirë ka qenë ardhja Norës këtu. Sa e vështirë. Që parë, Nora më thotë, e di gjë, po, unë rezik nuk visot. Si nuk vjenë, moj dheqë? Nuk visem, di gjë, më thaë, po duhet me u vesh, duhet me këshu, duhet me dalë këshu. Kishte, nuk e ti mua më griu gjaku, i thashe, hej, të lutë e me të majtë. Po, shumë, shumë marim të shumë. Edhe stafi Norës, po më tregon dhe i që, deri pas i dolëm nga Prishtina, Nora ka thënë trejër, a këthemi, a nuk shkojmë. Por, ta një që erdi. Këta për që një super intervjist dhe... Si që ishte performanta shumë e bukët, besu se do t'ja kalujmë shumë bukët dhe do knashim, besoj. Ti ke besim? Ke besim? Gjithë kena me kalu mirë. Po, oke, gjithë kena me kalu mirë. Po, oke.
Se mes me kalur mirë. Nora, si po të shkojnë punët, si po të shkojnë jeta, ana profesionale, ana personale, si je? Mirë shumë, Romeo. What, ti më di emrin? Yes? Po. Okej! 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 Padim, padim, ambrëm, si s'padim. Nga ana profesionale mirë, po mirëna me koncerte brenda dhe jashtë vendit. Kalej shumë kohë dhe me vajzën, tash klasa e dytë, me detyra, me sene. Që e putim shumë, e putim shumë. E putim fort, Renan. Putim shumë, Renan. E putim shumë, Renan, definitivisht. Okej, ne dim që ti je angazhuar shumë me projekte muzikore, klipe, gjatë gjithë kohës studio, duke provuar këngë të reja, projekte të reja. Po pjesën tjetër të kohës, si e kalon? Qëfar bënë? Po, dita ime është e mbushër me angazhime, të kuptohet, me punë, takimet muzikës, me projekte artistike, me këngë, me demo, me tekste, për cilat... Gjithkohën t'ja dedikohet në muzikës? Unë jam shumë detajiste, merrna shumë vetë, edhe kogja shumë kohë ja kushtoj studios. Merrna... Normal, që ndryshe... Ndryshe nuk bëhet, asë dhe t'jallë. Po. Këgja shumë hupi ko në studio edhe si do mësë tash në ditë sode që po ka shumë prurje të reja në industri edhe po duhet me qenë maj vëmendshme për projektet cilat komi sjell në ndërko. Pa Elona anë ashtë pak edhe fitnessin, sa për me mbajt pak po në trupin. Ti duke të kërja... Oke, shumë i fitness. Ta mjës. Dhe... Pjesën tjetër ditës kom qef me kalu me vajzën, sepse ajo është në shkollë para dite, mas dite kom qef me qenë me te. Me Renen. Me Renen, që janë zemrë. Oke, që përshëndetë, shumë i drita vogër. Renen, s'ko është ta djeqë, apo jo? Po. Oke. Dhe kom qef me qenë sa ma afer saj, që me shiu rritjen edhe fëmirin e saj sa ma shumë. Përshka këtë vajzës? Më ke treguar që ke privuar dhe vetën tënde nga, le themi, nga disa angazhime, vetëm se nuk e pas vajzën afër. Dhe unë të them bravo, realisht, edhe është një... Faleminderit. Është një shembull për... Është një shembull për gjithë prindrit që... Dhe punën nuk e lënë, po dhe vëmendjen ndaj fëmijëve nuk e lënë pas. Po, kom pas ftesa të ndryshme, po ishte pa mundur me u largu a gjatë nga vajza dhe kështu që vendosa me lonë vitin e dhe shumë gjë bukur, dhe shumë gjë bukur. Kështë ftesa e fundit që të desh që ta refuzoje për shkak të vajzës? Po, isha eftu me të Dancing with the Stars, që unë e kom qef shumë e valzu, edhe njëherë kom marë pjesë në Dance With Me, po që isha 7 zonë. Edhe nuk kom mujt me shiju kështu si kur isha në gjendje normale, edhe kom pas qef prap me shku me një tjetër show ku ka valzim. Edhe kur merë ftesa, thash, po pësë më kini tirë ma herët që me u koordinu me vajzën, që me marrë dhe atë me vete, që mësme najtë tre mujë pa të, sepse ishte shumë kohë gjojë. Dhe vetë prej vajzës ti vendose që ti thoje jo ftesës, sepse duhet përkushtohesh, e kuptaj? Po, për këte. Po, shpresojmë vitin e ardhshëm që... Se jo. Shumë falasim. Okej. Nora, sepse unë nuk mund të ripa i prekur... Pa i prekur disa tema që mendoj se publiku është interesuar, po dhe unë jam interesuar. Në vitin 2019 i ndash nga Roberti, okej? Po. Cili ka qënë, le themi, i pari që e ka marrë si vendim? Po, e kemi marrë të dytë. Jo, të dy bashkë, nuk mund të keni marrë të dy bashkë. O e se ka marrë njeri, o e se ka marrë tjeri. Kani të tregojmë i realisë, do plasim. Dhe unë kërë jam darë, në sesi që... Ose më ka lënë, ose e kam lënë. Poja, nuk është kjo ideja, më ka lënë, qatë tibi që...
Po disa ka, po disa ka, okej. Jo, e kemi marrë të dytë, e kemi marrë të dytë atë vendim. Me Robertin unë jo feju moshën 23 vjeqare dhe kemi qenë për 14 vite bashkë. Edhe që kohën matë mirë tjetës e kom kalu me Robertin. Më ka pëlqyu shumë, gjithë qka, sensi humorit, pamja, gjithë qka, edhe thjeshtë kom kalu shumë mirë. Ama se si mirë, të kaluar shumë, shumë mirë. Po që... Okej... Po që nuk shkoj ashtu si që kësha parashikuar dhe sigurisht që lidhja pastaj ka pas kriza, ka pas shumë kriza dhe nuk shkoj ashtu si që kësha parashikuar dhe disa gjëra kësha pas qef me imbajt për vete. Ja, absolutisht. Dërsa, pse vendosëm me ardhë derit e divorci, përshkar që me pas... Po, me pas një qëtësi shpirtrore edhe që ta ketë trenin jam bjenë sa ma të kanë shumë për mësë më pas probleme, përdanje. E pare punës, mua më përqenë që mënyra se si ti e trajton bisedën që thua që kam pas vite shumë të bukra. Po, realisht po. Edhe... Kjo është diska shumë e bukur. Dhe... Unë do doja dhja... Këshu rikëthim gjëra, po... Mundë si rikëthimi këshu, apo... Boltash. Okej. Po e thëmë a vetja. E thëmë a vetja, sepse duke njohë Robertin, sepse si shtatë dhe Romeo, ne Robertin e kemi shohë. Duke njohë Donaldi Robertin dhe duke njohë... U rikëthi Donaldi me borën, kështë se pret një njerë. Okej. Unë të rastë... Oke, shumë. Unë në këtë rast bëj tipo... Pelon njerë me juve, pelon. Oke, mirë. Unë bëj tipo për Robertin. Unë jam tim Robert. Tim Robert. Unë jam tim Nora, nuk kamë bërë. Bravo, Roma. Unë jam tim Nora. Oke. Sashtu. Tim në mirë. Dakor, mirë. Do të donim të flisim dhe pak për pjesën me që se u futëm në këtë det. Gjo, kur u bashkua Donaldi me Borën, ti me Robertin, u bashkojnë shumë kollaj. Pelon një erë me këta ty. Nord, do doja dhja, si e ke përjetuar ndarjen, duke marë parasysh, se the ishit 14 vite bashkë? Po. Si e ke përjetuar? Sa vështirë është, mu? Si e ke përjetuar? Po, sigurisht, ka qenë shumë e vështirë. Shumë e vështirë. Oke. Tepër. Ka qenë fështirë edhe për mua dhe për vajzën. Për te dy jarë ka qenë e fështirë. Dhe ka qenë edhe maj fështirë vendimi dheri sa e ko marë. Ka qenë shumë e fështirë. Nuk mëj me përshkru do të me fjallë. Këto e në gjira që ndodhin edhe në njëre i gjenë vete në një situatë që thua, okej, dua një mendim. Po. Po, okej, po flasë për mishë, për shoqërinë. Atë kanë përkraur dhe atë kanë ndimuar për këtë gjënë? Si ti ta kaloja? Gjithë të ndjesi, gjithë të luft, atë kanë ndimuar si ti ta kaloja? Po, më kanë ndimu pa tjetër, më kanë qëndru afer, më kanë ndimu, nuk është që jam pajtu me vendimin tem, por që më kanë qëndru afer. Kur që ishte kundra vendimin tënë? Po, për shambo mami si mami edhe sot është kundër ati vendimi. Po? Do me thënë, mami... Mami është pro bashkimi? Po nonat si nonat. Oke. Që frikohen pak për... Oke, po. Dakor. Po era, qëfar thoshte era? Apo se kishte më një farë era? Vazhdojnë me ato gajimigjit. Jo. Era është për kontra ze, është involvu me gjithë shka që ndodhë një të në tem, një të të gjithës. Po tjetë shako, po. E di që po bën hajgare. Po bën hajgare, jo sa kamerë, o kapë. E di që po bën hajgare. Hajgare. Oke, era si ka shënë. Qëfar mendimi ka pas në vendimi që ti ke marrë për ndarjen të ndë me Robertin? Po era gjithmonë me bo matë mirën, matë shëndetshmen për dy palët, edhepse
Edhe ajo më ka thonë që ai është i sigurt, kujdes, edhe Renena don shumë, edhe Renea të don shumë. Edhe gjithmonë ka thonë kujdes me vajzën, për në aspektin tënd me Robertin bën çka dush, po me vajzën e pas shumë kujdes. Bravo, bravo era. Po, do doja të dija pak më shumë se çfarë futen në këto ujëra dhe po flasim. Marrëdhënia e erës me Robertin si është? Po, ka qenë gjithmonë shumë e mirë. Edhe në momentin kur u ndap? Po, pastaj jo si kur kemi qenë bashkë. Sepse për shumë do të marrë një shembull, kur u nda Donali nga Bora, marrëdhënia ime me Borën nuk ishte fare e mirë. Po, sigurisht që jo. Sigurisht që jo. Normal, po, normal. Se aty ma shumë prekën të afërmet, vla, motrat, se sa ndoshta dhe ti vetë. Po, sot si është marrëdhënia e erës me Robertin? Është okej? Është okej, marrëdhënie korrekte. Ata janë mirë. Okej, dakord. Po, mirë, po, një okej, po si ju përcone për portale, gjithë historia juaj. Atë ka bezdisur... Kjo është shumë mediatike, sepse gjithmonë kjo është me losë. Kur dy persona janë persona publik, është ndarja gjithmonë bëhet publike dhe gjithmonë është akoma me vërstirë që ti të kesh atë privatësin të ndë. Po, me thonë drejten saj përket jetës tem personale, nuk merëna me portale, nuk më interesan. Sepse të vërtetën e dim vetëm ne. Yes, po. Apo jo. Apo jo. Pa pjede si po. Apo jo. Apo jo. Oke. Shtu që për portale, zakonisht kur hymë interesën kritikat që ka të bëj me kong, me profesion, me marim do një këshil, ku kom nga bu, që ka muj me bo ma mirë. Kjo më interesën. Ndërsa për jetë për private jo. Oke. Peace! Peace! Oke, po marrëdhënia jote me Robertin, si është tani? Marrëdhënia korrekte, distanca, dhe me thonë... distanca të kufizuara, gjithë qka që ka të bëjmë me Renen, dëgjohemi në WhatsApp, në Viber, dreka, darka, gjithë qka për hatër të vajzës. Ani dreka, darka, bashkë për hatër të vajzës? Po, jemi mundu shumë me majtë një raport të e për të mirë. Bravo, bravo, okej. Që vajta mos me ndje, mos me ndje shumë atë mungesën ose timën nëse të Robertit, edhe jemi mundu shumë që dëtë në këtë aspekt. Ju kaloni bashk, ko të tre bashk, për hirtë vajzës. Për hirtë vajzës. Ani drega bashk, drega bashk. Ndë njëherë, ndë njëherë. Ej, fantastika. Kjo është fantastike. Kjo është fantastike, kjo është për te egos personale, për te problemeve që ju keni me njëri tjetrin, për të menduar për vajzën dhe për të mirën e saj, për të ardhmen e saj, që ajo të rritën në mënyrë më të mirë të mundshme. Oke, bravo. Bravo, shumë shumë. Oke, pas ndarjes nga Roberti, sa erë ta kam thënë emri në zemë. Shumë e keni për me. Ndim të akumë. Ti nuk e kryuar më lidhje me dikët tjetër. Ashtë e vërtet? Prioritet është vajza për mu. Për momentin s'ka kur gjona drejtim. Kur t'ka, kom ju të regu vetë. Oke. Oke, po mirë. Keni me marrë vesh. Oke, po nëse. Nuk e di, po imaginoj tani. Nëse Roberti do të vinte dhe do të thonte, a këthemi bashk, cila do të ishte përgjigja atë? Nuk po du më përgjigj. Ok, nuk do të përgjigj. Nice! Ok, nuk e di ju publikit dashur, nuk e di ju publikit dashur, po më ka kuptuar shumë nga kjo intervjist. Kësha di që mi bëni tonë të pytje, për Robertin s'kisha artë hisë. Po, e jo, e që të pytjeni mo. Po flasin dhe personale. Ok, dyre për mëndë me edhe nështë të tre, ok. Ok, a bëjmë disa pytje sfeta? Hajde, i pon. Si thua? Jemi gati? Keni bombardu, vazhdoni me bombardu. Hajde, hajme së gjatë, mira. Okej, Nora. U knasëm. A të kanë trathuar? Ata që trathtojnë, e trathtojnë vetën,
Do shta dhe mund të më kënë trastuar, por që unë nuk jam djenë e retrastume. Okay. Dakor. Se filluam direkte me pyetje bombë. Okej. Okay. A keni mytë, keni mytë, s'po më me majtë frimë. Po, po, uj, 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 uj. Oke, në qëfë se do kishin sponsor një uj, do bëjë reklama shumë e më mirë, vazhdo. Oke. Hajde, pyetja e dytë. Oke. Fitnessi. Oke, Nor. Nor, a ke trahtuar? Jo, nuk kam trahtu, asë një herë. Jo. Tjeshtë, ju japë fund lidhjeve. Kur marim fund, dim ju dhonë fund, pa ne pas nevoj me të rastu. Okay, dhe gja me mirë, bravo. Nor, a ke skuar në njëherë në policie? Po, kam shku. Po? Po. Pse? Po për nëjë gjopë të kjerit të anaj sanë se jo për diqka keqë. Po? Ti nuk vjetë banga, jo? Kallon se të në njësë. A, po, ma. Okej. Okej, okay, Nor, a je pajtuar me tunën? Po, si jemi zënë najherë. Kështu, që kanë gjuar unë për portalën? Si jemi një mati me tunën, zdi ka është, por ojtë jetë mirë, së di. Okej, okej. Okej, kalem pak në forës, se kjo. A e urove Robertin për lidhje në ra? Oh my God. A e kini një këngën? Ciao, dashuri, ciao, bile edhe të falë e këmë bërë. Okej. Nëse dalim për një dark me Norën, okej? A e vendosë Nora dorën gjepë? Gjithë me vendosë dorën gjepë. Në shëfë më sajmi që është. Okej, a është e vërtet që i ke vjedhur këngën Leonora Jakupit? Sepse e përpret që ti t'i kërkosh një falje publike. Kur si kom vjetë këngë Leonora Jakupit, po t'ishte ndë një këngë Leonorës, unë s'do t'a bëja kur. Bëhet fjallë për këngën A e ke dit, ajo këngë ka qene Flori mu ma esit, refreni është i Florit, ndërsa pjesën tjetër të këngës e kam bo vetë. Ka qene këngë shumë personale imja, në atë ko, edhe e kom dje shumë, edhe halo e du si këngë. Kështu që jam shumë... Okej. Okej. Sta falje, dhe më të më. Skep se e kërkon falje? Po përse nuk bëni këngë? Jam kundër raporteve negative, si do mos ndaj femrave. Uroj që sa ma shumë të shkojmë drejt feminizmet, sa ma pak drejt antifeminizmet. Bravo. Më duket mua po Nora ka ardhe përgatitur në këtë emision. Nuk e di, mua shumë mirë po më duket. Bravo, Nora, shumë mirë. Po mirë, pëse nuk bë një këngë tjetër, për mendimin tim, Nora, ti të bësh një këngë tjetër, dhe t'ja vendosë që emri këngës nuk ka falje. Nuk ka falje, asë më kate. Nësë të shumë falje, Uri. Nuk... Po, se shot arsyshme me kërku falje për diçka që s'kom bërë. Edhe kuptoj, pa tjetër, pa tjetër, pa tjetër. Okej, se nuk... Nora? Po, Romeo. Se nuk diqeni me Robertin në Instagram, në rrjetet sociale? Ajde në qysh këto follow, unfollow, për mu janë gjërat vogla, momentale, që më varet si ndihesht në atë moment. Okej. Po dhe të qarova ma herët, me Robertin dhe gjoami, Whatsapp, Viber. Qa ka të bëjmë e vajzën. Oke, po mirë, më mëshua një kureshti. A ke dhe ti një adres falso që ja shef storit exit? Jo. Aja. Jo. A ke apo jo? Jo, sincerisht jo. Jo? Jo. Se ke një adres me numra në 1-2-3 lalalalalalë këshu, no? Dhe mund t'i kesh komentuar, mund t'i kesh bërde një koment... Sporej, për një me jo. Jo, se ndohet shumë pa lidhe me boni gjestil, për të risa moj me këqyr kështo të tamam normal. Dakor. Edhe jo. Okej, okej, qëndron. Qa keni tjetër? Okej, asjo, asjo. Ako e tjetër e sen. Nora, duhet marri pak frym tani, kështu që...
ne duhet të kalojmë në një hapësirë, në hapësirë shumë të shkurtër publicitare, që dhe ne të qetësohemi dhe të rikthehemi me një studio tjetër, me një lojë tjetër. Me Okej. Me ne do të rikthehemi me Nora Strefi. Millard TV. Millard TV. Okej. Jemi gati. Besok, skena një, dubli një. Aksion! Stop, stop. Stop kamera, stop kamera, stop kamera. Qa po përmë zëmë? Qa... Qa... Ashte... Jo ti, Nori është shumë mirë, jeshtë shumë mirë, jeshtë dritë, jeshtë shumë, jeshtë shumë, për shumë shumë mirë. Të më falës, a më vetëm një sekundë? Më shduk vetë, mos të të... Të falës. Të më falës, Nori, janë jo profesional, janë balerin që nuk e di se ku i gjenë. Ti ke nevoj për një balerin që klipin tënë, dy shok të nëzirë në mënyrë të jarë sa konshme. Okej, po, pajtona. S'më pëlqeu mënyra e komportimit të balerinit me artisti. Nuk më pëlqeu, s'ishte. E kam një balerin shumë të mirë për ty. Okej? Kam një super balerin që këtë klip do të nëzjeri një yll të vërtet. Okej? Okej, shkojnë me tjetërin balerin. Ha, të lutëm? Okej? Mirë. Aji nuk ishte gjë, aji balerin s'ishte gjë para ti që temur. Eja, eja, stari, kjo stari. Stari, okej. Okej, Nora, Nora, stari. Nora, stari, stari, Nora. Nora, stari. Stari, Nora. Ska nevoj stari. Stari. Star. Me star, bëja ashtu si shtuhet të punë. Bëja ashtu si shtuhet. Jepi si... Okej? Okej. Okej, Nori, je gati? Je freskët? Je gati? Do të fillojmë prapë nga e para, të lutam. Okej, gati kamerat? Gati? Shkojmë. Gati? Kamo to! Stop! Ha? Pse e këshu, pse e këshu? Qa të kompleksoj? Qa të ndodhë? A është një star i vërtet, pse duhet të bështë të? Okej, okej. Okej, ti e Nora i Strefi. Unë s'ka kuptoj. Ti e Nora i Strefi. Wait. Okej, ti e... Nja se... Talk with my hand, okej? Hek ma këtë njerës. Ti e Nora i Strefi, po me dojë. S'ka përdoj për të ditun. Edhe? Okej, klipi po shkon mirë, klipi po shkon mirë, u mendoj se The Next Nora, stari vërtet, mund t'jetë stari. Për një marë. Okej. Stari vërtet. Jo, po stari vërtet. Ti, okej, ti e mirë, po kjo është shumë mirë. Kjo është shumë mirë se ona. Po, pra. E shkon? Shko shfarë fityre ka, për gjithë publikun këtheu? Për gjithë publikun. Dhe kam një ide tjetër, të lutem, ne kemi një kontrat bashkë që klipet e tua i bëjun, si rizori më i mirë i gjithë zonës... Kjo pa me mëzamen su mua, po? Po, them se mundet, sepse shko shfarë levizis ka i. Ej! A pajtoni publik me këto levizet e balerinet? Jo. Jo, një nuk... Okej, sepse kjo ndodhë sepse ju nuk jeni artista, ju nuk... Një nuk e shikoni lëvizjen, sharmin e starit. The Next Nora. Shikoni? The Next Nora. A e ka të lindur, e ka në bal. A e ka? E ka në bal. Do doja. A nuk e shikoni që ka në bal? Do doja, e ka këtu. Do doja. Shumë të falenderoja. Po, pra. Jo, do doja realisme, falenderoja publiku, shumë ka mështetu gjithë kos. Ka punuar fakt për këtë dit. Unë e ti shumë lej. Okej. Unë do doja të të shikoja edhe në studio që ishe ti. Në studio? A do një ta të gjoni në studio se si është një star, The Next Nora? Jo, unë jam Romeo i Strefi, që ta dini. Romeo i Strefi? Aha. Bajo. Nor, Nor të më falesh, me ndër të e. Por mua më duhet që ta provoj në studio. Dhe vaset ta shikojmë, sepse ti e di që unë dillet duhet i mbyllë ta mama shtu që duhet. Okej, ti e regjistore, ti vendos. Eja, me regjistore tash. Së rëzështë të ke? Të thash që aji mund t'ja dali, stari, Romeo i Strefi. Kënë vend t'amen? Kështë imi. E qështë po kuptoj kur gjo?
është imi. Na kena pas kontrat, apo? Ne kemi pas kontrat, por që mua më duket me arsyshme, që ju ta zidhni vetë, sepse menaxherët të bëjnë në fund, i lënë artistët që të zihen. I lënë artistët që të zihen. Ej, dy shok. Po? Dy shok është nga ime. Ti më zavendësu mua. Pa tjetër, pse ti këndo më mirë? Ti këndo më mirë? Qëfar bëndi më mirë se mua? Po, ne krejti bëjmë më mirë se te. Ha? Krejti bëjmë më mirë se te. Qëfar bëndi më mirë se mua? Ti qka po një të shok? Qëfar? E bënd këngë dy shok, a qa problemi ka? A ke problem? A ke problem? Po që ke dhunë shme, moj kafsh, moj. E pra ndaj që ke dhe si kafsh në sken, moj. Moj. Okej, para se nga fërë në i kocë tjetër. Ky është episodi sotë me Nora i Strefi. Okej, Nora i Strefi dhe Nora i Strefi. U pyre në me sotë. Ja mirë, ja mirë. Ja mirë, nga regjia po më pyresi, po më kapim b***i që t'gjitë për balla. A dhe b***a, jo, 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 nuk i dhëmë pare. Jo, baby, jo. Okej, falenderojmë Norën që ishte sonde me ne në studio. Me sotë që dhe ju t'jeni knajsh. Po e shumë se sa ne, me batës që jemi të shtunë në ashme. Ora 21.00, puti dhe për qafim e për gjithë. Love you! Hej, si jeni? Për të ndjekur më shumë video nga Më Le Të Flas, klikoni tek ky linku këtu. Besoj se duhet jetë diku këtu. Ju e shihni, besoj. Dhe mos harroni të bëni subscribe kanalin e Top Channel, okay? Love you!